Tu pescar. Alexei, mos gjithë njërë nga këto të pesta. Këdo. Shumë mirë, tregoj akaunt. E mban mend numrin ose çka ke zgjedhur? Po. Mirë. Tani i hiqim kartat. Më jep kartën tënde. Dhe unë kokë mërësh. Hop. A ishte kjo karta që zgjodhe ti? Ja. Ja. Okej. Okay. Një. Rit. Një. Dë. Tre. Katër. Pes. Gjashta. Tet. Nën. Dhjetë. A ishte kjo karta? Po. Daloj.